Jemi rikthyer në Urban FM 103.5 dhe 105.5, sigurisht drejt për së drejti edhe në Twitch vizualisht për të na përcjellur sot dy mysafiri kemi në pjesën e parë të intervistave. E thash edhe më herët në hyrje, do të flasim për finalen e Kupës së Kosovës që zhvillohet nesër në stadiumin Fadil Vokri, dhe kemi dy tifoz të dy klubeve respektive, pra Prishtinës dhe skuadrës së Gjilanit. E kemi Gazmen Gashin që është një plesi më që më me thonë kështu Gazi, edhe po ashtu është Lorent Matoshi, një tifoz që vije nga klubi i Gjilanit, përndryshe nga tifo grupi Skifterat. Mirë se vini. Faleminderit fillimisht për kohën. Ka qenë një sezon për të dyja skuadrat me ulje dhe ngritje. Po nisi masi është prej Hanës Manej, po nisi me Florentin. Gjilani nisi mjaft mirë sezonin, pastaj pati një rënje të madhe dhe probleme të mëdha financiare, por që u mbajtën si burrat, nëse mua më thon, edhe arritën vendin e tretë, një objektiv shumë të mirë sepse janë në Evropë, por janë në luftë për trofeun e parë në historikun e klubit. Një koment fillimisht për krejt ecurinë e Gjilanit për këtë sezon. Për ty si tifoz, ka qenë sigurisht ke pasur ndoshta probleme me zemër shpesh gjatë këtij sezoni. Ato rrohjet nuk na ulën kur, çfarë do ndeshje le të jenë, ato janë ashtu. Realisht na kena nis mirë. Do thon pes lojtë para ai na kanën me pikë maksimale. E kena nis mirë deri sa dha presidenti dha më tërheqje. Aty është në ndroj gjithçka. Po, lojtarët janë majtën, lojtarët realisht janë majtë, treneri e këna pa dhe në intervjisat të tina, këna pa që nuk është anku kur, nuk është dalat pjesën organizative, është majtë me pjesën trenimit. Shkoj ma që shkoj, u rikthy një janar presidenti, edhe të i marë pasu gjithë këto si finalisti kupës, ose si të ashtë që e kemi siguru ma Evropën. Kish me konë që shi jam i to nesër me morë. Sigurisht, me morë. Pas gjitha tyre që ka pas... Ato që e kemi kalu, na e kemi ndje, na tifës dhe kemi ndje krejt, dhe besoj që këtë Kosovë e ka ndje, këto që ka ndodhë në Gjilan, po besoj që jena në rrugë drejt, në rrugë të mirë, edhe për vitin tjetër. Do të analizujem edhe më shumë, fillimisht për hyrje Gazi, po ashtu Prishtina, nuk është që pati një sezon për me majtë mend, nëse mund me thonë kështu. Ndroj edhe trenerin erdhe Ismet Munishi me shumë buj, u largua dhe ai, pastaj erdhe Depatek Curi, një është futbolist i Prishtinës. E nisi mirë, por në përfundim e sezonit një 6 xhiro të fundit nuk është që pati rezultat, dhe po ashtu objektivi që kishë me qenë Evropa, përkundër që edhe mundet nëse nesër e fiton kupën, Prishtina mundet me qenë jashtë Evropës. Si e përshun sezonin e Prishtinës? Fillimisht faleminderit për ftesën. Për Prishtinën duhet me fol pak ma gjatë dhe duhet me fol në kronologi. Para, problemet e Prishtinës nuk janë sot, janë që shumë vite. Musit i fazë, më dhamë zavëna për këtë gjandje, mirë po aqë sa është e dhemshme, po aqë është e tërpshme. Për shkak se këtë gjandje që është sëtë, këto e ka pru kërësia e klubit, kërkush tjetër. Fillimisht fajn duhet me lypte vetë vetja, mandej me folë për tikon tjetër. Une prej këto, i falenderoj Remzi e Jupin me investitorët e tjerë që kanë qenë në klub, prej kur e kanë morë Prishtinën e deri sot. Ata kanë ndo kafshotën e familjeve tyre për Prishtinën. Edhe kur e kanë morë Prishtinën, e kanë morë me borqë, të trashëguar, e qartë, e kuptoj. Mirë po pas gjithë këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur ndër vite te Prishtina, se sot nuk po mundem, na nuk po folim për një problem që është sot. Problemet datojnë shumë vite më herët. Te Prishtina kemi një katrahur problemesh, duke fillu prej problemeve financiare, e duke vazhdu me anën menaxheriale, ku kërkush nuk ka ditë me dhonë shpjegim. Bile kanë qenë disa periuda kur asë ne si të vëzë, të paktonon për vete, nuk e kom ditë kush është drejtar sportiv, kanë qenë të mbyllur për media, kanë qenë
shumë dekonstruktiv në raport me gjithë. Fillimisht Prishtina duhet me i ndërtu raportet e mira me gjithë. Tu duke fillu prej federatës, se nuk mundesh me dalë kunder. Ne e dim që si mekanizëm pomenoj për Prishtina duhet me ndru qasjen edhe konceptin, me fillu me ndru raportin me federatë, me media, me gazetar, me gjyqtar. Kundër Prishtinës janë të gjithë, unë e di ato edhe e dim të gjithë. Mirë, po fillimisht fojnë duhet me lyp mrenda. Problemet janë të natyres financiare, për shkak se në momentin kur lojtarët kanë vonesat pagave ka 3, 4, 5 muaj. Ti si investitor, si udhëhec i klubit, ty automatikisht të eliminohet mundësia me ju kërku përgjegjësi lojtarëve pse nuk po luni kur ata direkt varen prej asoj rroge. Nuk ka asnjë mundësi më, sigur në të kaluam që ka funksionuar në futbollin e pas luftës më herë ato 2-3 vitet e para, ka pas vonesa të pagave. Ne dimë që çdo afarist në Kosovë ka probleme financiare për shkak të pomenoj krizës që e ka kaplu këtë botë. Mirë po, nëse ni investitor nuk e nin vetën të gatshëm me kontribu matutje, atëherë te Prishtina duhet urgjentisht me u thirë kuvendi, edhe me u zgjedh kryesia e re, me ordë njerës të ri, afaris të ri, e kanë pas mundësin 4-5 herët, pak të nune e kom qatë informacion, kanë mujt me ordë në kryet të Prishtinës njerës, afaris të sukseshëm, të cilët nuk kanë probleme financiare, edhe të cilët nuk përzien në fushë. Vesh në pjesën. Jo, me thonë, unë e i këmë dhonë parët edhe unë jëmë shefi. Jo. Ti je përgjegjës, më falë, ti je përgjegjës për anën financiare. Stafi teknik, cilin e keni përgjegjë, jo, ata duhet me bobunin edhe prej tyne kërkoni llogari. Lojtarët varen prej atyne rrugave. Shumica për tyne jënë familjarë. Kanë familje, edhe është e tërpshme, edhe është e pa imaginushme me posë vonesa ka 4-5 muaj. Nuk funksionon ashtu. Nuk funksionon. Për atë arsye edhe ka orë deri të kjo gjendje. Në anën tjetër, kemi posë një krizë menageriale ku jënë ndru trenerat gjdo muaj. Erdhë kjo shkojaj, erdhë kjo shkojaj. Me që përmende Ismet Munishin, une për Ismetin e kom një respekt veçantë, si lojtarë ka qenë jashtë zakonshëm. Ka lujt në Ukrainë, Turqi, Izrael, Sloveni, si lojtor, ka qenë me të vërtet fenomenal. Ka qenë pak zhurmazhi i kështu, mirë po në anën pomenoj profesionale ka qenë shumë i mirë, si lojtor është shumë i mirë. Si trener, Ismet Munishi asë është dosht me konë pjesë e stafit teknik të Prishtinës. Nuk kom kundërtina personalisht kur gjë, mirë po ajë nuk u dosht me konë ato. Neve nga ka shojt 20 vjetë. 20 vjetë e ka shojt Prishtinën vazhdimisht. Ndështë au kënë që është të formë për me orë Prishtinë. Në regull është, mirë po si do si tjetë, ti nuk e ki të drejten me shojt ekipin. Nëse ma shonë kryesin e klubit, unë e pajtura me ty. Gjithë pajtura me ty. Klubin. Klubi është shumë i shajtë. Është institucion. Ska diskutim. Është institucion në vete. Trenerat, lojtarët shkojnë e vinë, shkojnë e vinë. Mirë po, klubi është klub. Këtë sezon, Prishtina nuk ka arrit me bo bashkur gjo. Ka qenë një krizë menageriale ku janë ndru trenerat, mirë po edhe një fakt po du me potencu të lojtarë, të përforcime. Këta lojtarë që janë, përveç një 2-3, e ndret Krasnicit, portierit që është tash Kydjoli Kolaj, edhe mos të harroj një ose dy, që janë të denjë për me vesh dresën e Prishtinës, të tjerët nuk e meritojnë me lujtas në Ligë të 4-të. Se jo në Super Ligë, pas në Ligë të 4-të. Duke përfshi Gledi Micin, që kur o ardh me shumë buj, kanë thonë që 475.000 euro kushton vlera e kartonit tina. Cili lojtar? Gledi Micin. Absolutisht jo. Ka pas do tjerë do... oto gjone do katastrofa që me të vërtet
Musi tifoz, une prej kondit të tifozit, qysh i kom përcjet lojt, ata nuk jënë gjendje as fizike, as teknike, as nuk kanë cilësi për me lujt në Superligu. Ne nuk përdojmë që Superliga jonë është në nivel kushe diqfore. Mirë, po këto përvërcime që i ka pru Prishtina në 3-4 vitet e fundit, përfshi edhe periudhën e Mireliosës, përfshi periudhën edhe të Mireliosës, kanë qenë diso lojtorë që une kurin dëgjojsha deklaratat e diso prej udhëzve, kjo është i mirë, ajo është i mirë, une nuk kum po cilësi të ta, thjesht, kur quhet përforcim, duhet me pas përforcimin matë mirë se sot që i ki vendorët, a i quhet përforcim, se përderi sa është në të njëjtin nivel si kur këta që i kemi, nuk quhet përforcim, o njerës. Veç shpenzim këtë. Gaz, bisoduve një e bune një, si qëta edhe të një elaborim, edhe një kronologi, tash do të futemi pak ma detajisht për me bisedu për finalin. Florent, ku mendon që jenë përparësit e Gjilanit në këtë finale? Për mendimin të em, ka një trener që viteve të fundit është tregu shumë i suksesëm që është Zekria Ramadani dhe pikërisht ta i soli titullin tek Prishtina pas 7 apo 8 vitesh. Mund tjetë edhe kjo një përparësi, po në anën tjetër edhe Vati Kcuri ka një përvojë në futbol, ndoshta jo, ashtë madhe si trener. Ku mund me qenë ato pikat kyqe të Gjilanit në këtë finale? Po, edhe gazet e ceki, paka shumë që Prishtina ka pashtu qëto problemet e branshme, ka pashtu problemet financiare, dasht e pa dasht, këto ndikojnë në psikologjinë e lojtarit, kur smerë t'i rogë 4-5 mujë, ne kemë provu, e dim vetë, qëva kvalitete kena pas na përshme në kep, kemi lujtën me ekipe pak në rongë, mama dopta se na, po, në ka ndonë shkollë, se nuk në kanë të përqendru më në loj. Prishtina e ka, besoj që për momentin e ka këtë problem, lojtarët, asë sa ndëgjën e këtu Kosovë është e vogël, por njën këtë senë, 4-5 mujë s'kanë paga, s'kanë. Problem kjo është më motivu ata për me lujt. Se cilësia, realisht në Kosovë gati se është e njëjtë, nuk dalojnë shumë në cilësi, po puna motivimit, puna lektarë që s'kan edhe mos licencimi i Prishtinës mund me ndihu edhe kjo të ta, po thonë kërë e dinë realisht që pëlluj 90 minuta, asë s'kan me marë, asë që dim do këtë asë të pare s'kan me i marë, pare të Evropë i shkojnë një klubi tjetër. Licencimi shtu i prodhëm pasaj, mos licencimin. Qa shtu, edhe nuk kanë me garu për në Evropë, besoj që kjo ka me konë se sa i përket cilësis gati si jemi njëjt, këtë liga e Kosovës. Edhe finale është një loj kur nuk i di ndoshta. 90 minuta është, 90 minuta soj nuk i di, është një loj, po unë besoj edhe të treneri Zekria. A mundet me pas edhe për parësi pas e qenjen, ndoshta Prishtinën mund të temë një përqindjet madhe të lojtarëve kanë qenë në... Jo, realisht Prishtina të lujtë më shumë me lojtarëve, i ka 3, i ka disa lojtarëve 3, mund aty 2-3 me kona jënë të kohës kur ka qenë trener Zeki, po apet nuk i dhjetë, nuk mojë me dhonë garansi, është vesh një loj, po entuziasmi madhë është e na, edhe du me thonë realisht, entuziasmi madhë, ama duhet ekipa Gjilanit duhet me pas kujdes, është vesh një loj, nuk mund është me rekuperu. Edhe pse kemë siguru në Evropën, kupa e ka një impact tjetër, të na. Edhe sigurisht edhe tek sponsorët potencial që mund marrë në sezonin e ardhshëm. Shpesojmë që tali, që vazhdojnë. Edhe mi animu di kush pak që mësë më ndihë kjesë. Shpesojmë që tali që vazhdojnë, se e njofin krejt, kush do që ka punu me talin, momentin që jo ka në ekip, e di se sa korrekt është dhe Gjilani nuk kur s'ka pas presion trenerat, nuk e kam pas presionin e kryesis. Kjo dalon, sa kom informacionet, dalon me ekipe tjera. Pas e njof edhe plët për elitarëve që në aty, kjo ka qenë gjithmonë, kush ka punu në Gjilani, në kuhën sa ka qenë, Zotri Zuka kanë të regu që me dërte kërësia të kjo. Trenera këti ka pas durte lira me punue, kur njët nuk jëmë përzien, as formacione, as, më thonë, e kam pas mundësin me punue, dhe, dësë është njët e ka edhe trenere Zeka,
Jetën trajtim. Gazi, pytja njët, ku mendon që Prishtina mundet me i pas për parësit, për dopsit, paka shumë falem në shtë aspekti psikologik, mundet me qenë ndoshta që pëllim Fadil Vokri një farforme, hajde të themi pak ndim, sepse zakonisht lunë si vendas aty, po dje që finalja Kupës Kosovë zhvillohet në krye qytet. Fillimisht, para se me vol për lojën, duhet me potencu ato që tha Florindi, më falë. Fillimisht, duhet me ditë a kemi me lujtë në Evropë, apo jo. Se nuk ka rëndësia a ke fitu kupën, apo jo, nëse ti nuk merë pjesë. Mos licencimi nga ona e federatës, do me thonë tash për tash, që ndërën lojmi që Prishtina nuk i ka plëcu kriteret për me u licencu nga federata. Për deri sa është kështu. Atëherë, si e fitove se jo, te nuk lunja është. Mirë po si loj, mu në mendoj që gjosat jënë 50-50, edhe pse jemi vendas, nuk është në i farë dalimi madhë në cilësi, se parafërsisht në idim që e gjithë liga, hiqë Balkanit edhe të rritës, nështë atë gjithë të tjerat jena në një nivel të njëjtë. Po mënoj që Prishtina nuk ka në ndoj përparësi pëse është vendas, për shkak se qka është brengosës e deri tash, për mu është që edhe numri i shikushmëris në të gjitha lojt e Prishtinës ka qeni i vogël. Nuk do me thonë që do tjetë edhe këtë herë, se sigurisht që do të vinë shumë njerëz mirë, po sincerisht me thonë, nuk shonë nëjë përparësit modhe të Prishtina, përshka këse edhe Gjiloni ka ato adutet e veta edhe mund të na befasoj. Fillimisht unë shpresoj në një referim korekt, se këto doshta me e potencu që pa dosht me e fy asë një refer. Sinqerisht kemi posë disa gjatë gjithë sezonës, jo veç këndër Prishtina. Po du me i përmen me emra, se unë jëmë shumë transparent, definitivisht, Prishtina është dëmtu në shumë raste prej referve, ti përmendin një dy refer, Mervan Bejtullohun edhe Dardan Qokën, cilë të kanë dëmtu në raste të veçanta Prishtinën, mund të ketë dëmtu edhe Gjilonin edhe ato, po të Prishtina jëmë shumë i bindën që e kanë dëmtu s'ka i shmëresht, Mervan Bejtullohun edhe Dardan Qokën, ta dy e kanë referu në disa lojt aq në mënyrë skandaloze sot që s'mun është me besu. Te loja, po menoj, kjo është problem me i motivu lojtarët për shkak se nëse me të vërtet Prishtina nuk arrin me dolë në Evropë për shkak të mos licencimit, lojtarët do t'jenë të ngarkum në onën e aspektit psikologjik, jarë zakonisht shumë, edhe kjo mundet me pos impact negativ të na edhe ato që mundet Gjiloni me shfrytzu shumë lartë. Po fillimisht po du me shpresu edhe po du me besu në referim korekt. Po, për referim, jam duke kërku gjyqtarin, sa i përket licencimit me lajmet e fundit që jam, Prishtina ka thënë që do ta çojë edhe në një nivel më lart arbitraz sportiv, ankesë, për të ajo është cirkus. Ajo është cirkus definitivisht. Përderisa nuk të licencon federata e shtetit ton, çoje ku dush çaj. Unë e di që gjykata e arbitrazhit sportiv me Selinë Lozanë, nëse nuk gaboj është Nion ka qenë në Lozanë, do me thonë, viteve të mahershme. Ata janë për këtë punjen. Mirë, po sinqerisht me thonë, pak besoj në të për shkak se federata nuk e ka licencu për shkak të mos përmbushje së kriterëve. Prishtina ka borxhe shumë. Prishtina ka borxhe të mdhaja ndaj lojtarëve, ndaj sponsorëve, çka po dijone. Definitivisht edhe kjo ka impact të lojtarët. Për herë të parë, ka ndodhë këto vitet e funit që unë si tifoz, me u qu në mëngjes, me ndjenjen, që Prishtina nuk e ndjek titull. Ndodhë tash, mos me mujt me i besu vetët që Prishtina nuk është kandidat për titull. Nuk është kandidat për kupë.
nuk është kandidat për me marr filon lojtorin. Është... Atëherë pse luajnë futboll këta njerëz? Si pasojë asaj që përmendet atë gazi, asaj që është grumbullu edhe pasojë tash e pa me tha, e cika unë... herë që u deshën pothuajse 8 vite që me rikthy titullin kampion edhe për mendimin tam ndoshta edhe ti nuk e ke pritë që mundet Prishtina me arrit pasazh vite duke pa dhe organizimin në viteve të fundi, që shë përmendë dhe te. Formën, së përdu me më keq kuptu kërkosh. Formën që shë ka fitu Prishtina titullin, nuk përdu me besu, po mu si të fëz, nuk më vynë është. Ja, jo, nuk më duhet. E që më duhet. Unë e du Prishtina me fitu në fush. Me i thonë që të kom mujtë meritush. Na e dim që në Kosovë, ekipet kanë alianca mes veti. I kanë borë që njën atë jatë respej sezoneve të kalume, i kemi mësu këtu furën, a krejt. Ate nuk ka nevoj me mojtë më sheft kur gjë. Me mojtë më sheft kur gjë. Po du me thonë, të tash po në drojtimin, pse ka najtë në ligë në 23 vjetë? Për shambull Shkodra nga Skenderoj, për shambull. Ka najtë Drenica ka nejtë në ligë që e ka posë në një farfur me të garantum statusin e të qenurit klub elitar. Jo filon komandonti, jo filon kjo, jo aji, jo kjo, jo. Futbol në fush. E tash për hertë por, kur nuk kanë impact, po du me thonë dison njerëz, Drenica ka roqin vjen kështë. Normalisht, se ka përnë futbol të bukur. Ama gjithë duhet pa dosht me fy Gjilonin, dritën ato, po du me ju të regu gjithëve. Që hierarkia e futbolit Kosovës janë 4 skuadra. Prishtina, Liria, Trepça, Vllaznim. Të tjera vetë që ju shkojnë. As Besa? Për mas. Besa ish Budućnosti i PES, s'po thëm që është klub i vogël, se klub i madhë është edhe Gjiloni edhe Terita. Po kotërshë është kjo, tjera që ju shkojnë për mas. Vesh njona është në Superligë. E, po tash, shife, është e mjerushme kjo gjendje. Kur flosëm për Lirin, për Trepçën e vjetër, edhe për Vllaznimin, qëfar historiku kanë, qëfar bagazhi kanë, edhe për shkak të keq menaxhimit të njerëzve që nuk duhet me qenë ato, kanë ardhur në këtë gjendje ku janë zonë. Për ndryshe, gaz 0-0 që ka ende Ferizaj me Lirin, pas kanë shku 6 minuta shtesë. Unë uroj Liria me ardhur në Superligë, definitivisht. Se vendin e ka ato, nuk po thëmë që... Ferizoj nuk e meriton, po Liria është klub i madh. Definitivisht. Pa diskutim edhe ata kanë bërë një riorganizim. Do dëgjojmë pak muzikë dhe do të rikthehemi pastaj edhe të flasim edhe pak për finalen edhe për detajet tjera edhe për tifozët, nëse dim numrin e saktë pak a shumë, sepse moti nuk është mbush Fadil Vogri, po flasim kur kemi ndeshje të Superligës Kosovës, kryesisht kur lum kombëtarja është gjithmonë e stërmbushur. Kështu që dëgjojmë pak muzikë dhe rikthehemi. Kthehemi në Sport On, emisionin e sportit në Urban FM 103.5 dhe 105.5, gjithashtu në gjitha platformat apo rrjetet sociale mund të na ndiqni edhe vizualisht në Twitch. Jemi me dy mysafir, me dy tifoz të Prishtinës respektivisht të Gjilanit, Gazmend Gashin si tifoz si plis edhe Floren Matoshin si skifter. Bisedum në pjesën e parë pak për problemet që ishte e përbashkëta të dyja klubeve gjatë këtij sezoni, sidomos në pjesën financave, bisedum edhe për pikat e forta të sfidës së nesërme. Tash kisha pas qef me ditë që shë tha dhe ti gaz që bisedum, duhet më rritë interesimi sidomos kur Prishtina luan ndeshje tash në Fadil Vokri, një stadion që i plotëson shumë kushte se sa stadiume tjera. E dim që stadiume tjera s'ki karrika ulë se nuk i heq, vinë ulën njerëzit në beton. Pret nesër që edhe qytetarët, jo veç tifo grupi Plisa që është më i organizuar, po marrë dhe qytetarët e kryeqytetit me përcjell këtë finale. Fillimisht po du me thonë mu po më çudit termini, fillimisht pse me u vendos me u lujt loja në ditën e honë. Unë e di që terminin e cakton federata në regull jemi. Mirë po menoj që sot do t'ishte mirë, përshka kësë është e dile edhe njerëzit jonë në shpe, jonë të lirë. Ma shumë mundësi me orë. Do t'kishte ofru ma shumë mundësi me umbush. Nesër, ma pak. Mirë po, qa është brengos se edhe gjatë gjithë kampionatit, Prishtina ka posë shumë probleme me tifoz. Nuk ka arrit me i të bu asë 70 njerëz. A është kjo krejt asoj, shka ka asoj që falim? Krejt është pasoj e kesh menazimit të kryesisë të taneshme
me të cilën njerëzit janë të irritum, njerëzit janë të frustrum, nuk po dojnë as me i pomo, thjesht. S'po dojnë me i pomo ata njerëz. Unë thash, na kej FIFA i falenderojmë për kontributin ne deri tani janë. Ju lutem, largojeni. Prej këtij vani ju voi thirr. Largojeni për burra. Shkoni. Deri tash keni najt, keni kontribut deri sa keni mujt me kontribut. Tash jeni tu e shkatru. Tash jeni tu e shkatru, është e thjesht. Nuk don filozofi për kjo punë. Nuk don asni filozofi, asni analizë. Largojoni. Let mohët kuvendi. Let vi njerës të ri, investitor serios, afarista serios, të cilët kanë stabilitet edhe qëndrushmëri financiare. Edhe let vjen një drejtor sportiv që merret vesh në futbol, jo me napru ato bashi buzuka. Let vjen dikush që është i thirrur edhe që është i licencuar për me qenë në postin e drejtorit sportiv. Se edhe nëse nuk je i licencuar, ti nuk je drejtor sportiv. Dush me qenë drejtor sportiv me një ekip për mas të skautave, të cilët din me i hulumtu lojtarë, din me i pru lojtarët, me i propozu, me i ndjek, me i përcjell, me i vëzhgu, me i këqyrë edhe me i pru. Tjetra, është që drejtori sportiv e ka për detyrë me ardhë ato edhe me fillu me akademin, prej U8-ve, prej 8-vjeçarëve, që Prishtina me pos shkollën e vetë, brumin e vetë, produktin e vetë, është dëshpruse kur na sot e kemi në situatë kur të gjithë lojtarëve kur ju propozon menaxheri me ardhë në Prishtinë sot hezitojnë, se e din që ka probleme me pare. Viteve të kaluame, nomin e dikush më që e ka pos, kanë po ondër me ardhë me ulë në bankë, veç në bankë, jo me lujtë atje, po veç në bankë me vesh dresën e Prishtinës kanë po ondër. Shumica e lojtarëve, 99% e lojtarëve që kanë luajtur në Superligë e kanë pas ëndër me ardhmë me luajtur në Prishtinë. Sot ikin prej Prishtinës. Kjo është e tmerrshme. Kjo është një situatë padurueshme. Unë nuk po muj me kuptu, veç e kam një pyetje për kryesinë e këtij klubi. O njerëz, a jeni të vetëdijshëm? A jeni tu e po që jeni duke e shkatru? Edhe ju los me u largu. Duhet me fillu me në ndërtimin e fushave, po me një fushave me bari artificial, apo qysh do që është, fush ndimse. Së të dion për cilëse, edhe me fillu me u rilind një Prishtin e re. Qështu mojën i satë doni, edhe 50 vjetë që gjandje gjithë këna me po. A ki me shku ti nesër për këndër që da këti probleme? Unë e nesër nuk me shku. Për shka krejtë sa që vështu? Definitivisht, unë e nuk shkoj, edhe kod që disvaluoj që jëmë të e përcil në televizor në heshtje, bilem publikisht po e ofthon, për dikon mund tjetë e pa pesushme, po në gjdo në deshjes, pavarësisht që nëse hupa, po nëse fitën, unë e kom përcil përcil dhe me lotë në sy gjatë gjithë lojës, përshka këse kjo është irituse për mu, mos me qenë kandidat për titull. Në momentin që nis kampionati, unë si tifoz nuk e pres me fitu titullin, nuk duas me e polojen. Prishtina është gjithmonë kandidat për titull. Kuptoni këtë sen. Prishtina është gjithmonë kandidat për kupë. Gjitha trofeet që janë këto, ne gjithmonë kemi qenë pretendenti kryesor, edhe favoriti kryesor. E sot ti halo para se mja nis kampionati, ti pe din që nuk kemi qenë kandidat, letë që nuk kemi qenë kandidat. Po kamë tu rreziku edhe qëndrimin në Superligë në për 2-3 herë e kemi po, në fund kemi shpëtu paramenoni Prishtinë me shpëtu në 2-3 gjirat e fundit. Kjo është ajgore, bre. Kjo është thjesht cirkus. Edhe nesër nuk shkoj, edhe nuk kom e shku edhe për shumë vite nëse këta njerëz janë që atu, ose të pak të nëse nuk përmisohet gjendje. Se nuk kom e në kundër këty njerëzve absolutisht kur gjë. Absolutisht me asë njonin kur gjë keq. Nuk kom nevoj me posë, mos të më keq kuptojnë. Pa të shkuteme. Une i respektoj të gjithë. Mirë, po kontributi juve është i varfën. Është barash me zero. Barash me zero. Ne jemi meq, nuk ka të keqë kur gjë, heqë absolutisht ju. Me kritikë. Jo. Une veç po du me javë adresu kritikat për menajmentin e juve. Prishtina është jashtë gjdo objektivit. Thjesht njerës kuptojnë e këto. është jashtë gjdo objektivit. Sko mundësi kështu. Unë nuk kom kundër
asë njënit kunder besomni që ju, mirë po forma, qysh jonë tu punu, mu më kam dëshpun. E kuptushme. Florent, ju keni me pas pak më atë vështirë, sëpse e përmendi dhe gazi, orari, dita, se sigurisht pjesa më e madhe punoj nesër. Do të ndoshta mu liru më herët për punës, është do një copë e rrugës, me orë pak më herët, me i zonë vendet. Ke informacione, skiftera, që shënë organizu në këtë pjesë, apo ndoshta dhe kanë marë pëshem për nesër? Dim atë relacionin që e keni me klubin edhe jo. Realisht, mire, e ceke gazi, dita honë e caktume për këtë loj, nuk e di, kush e vendose se qyshe parashe, po ka ndodhë, u bo, skiftirat janë organizu maksimalisht, është e vërtetu janë organizu edhe është një entuziasm te për i madhë, tu e pas parasysh që kemi kaluën këtë vit, na që jemi konë shumë afër klubit, mujna mi ditën krejt që ka ndodhë dhe qysh kemi kalu, edhe bazë informacione deri dje, mos gabofsha, afër 2000 bileta, skiftera vjen shitne. Do thonë se federata e organizon, do thonë këtë finalen e kupës, na kemi marr biletat dukon afër deri dje, kam këtë informacion, afër 2000 bileta veç pjesës skiftera që i takon. Tërë pjesa tjetër e organizimet është të shku mirë me koreografie, me organizim të ashtë të qysh dina me bo, dhe tjetë surprizë për në mesën, me shfaqen atje, po realisht, e the, të puna e orarit, njerës kanë marë të pushime, kanë ka dyqane, për shumë që krejt e kanë embyllin, nesër embyllin dyqane, na kemë shumë diaspor, skiftera, kem shumë që kanë ardhën, bo sot kanë më rribe, se që edhe nese ka pja të njëve që i vinë, se kemi shumë tifës që janë atje, që e kanë konfirmu ardhën, për thëmë realisht është një entuziasm te për i malë, për lojën e nese. Dhe kishtë në me qenë ma spektakl, që përmendë dhe gazë, për të ishte e djele njerëzit ma shumë përshem, do shtë adhe, nëse me më thonë edhe tifozit neutral. Po kishtë pas vend edhe për neutral, kishtë pas vend edhe me bu ma interesant edhe kur mushe stadionit, kur po mushet, si kur po lunë Kosova, kishmi pas qefna me pa, këto edhe ka ona e Prishtines, edhe kur e ki një rival për para, ty do me dhe nësë qëtin me dhonë ti maksimumin, qëtin me dhonë maksimumin, mu angazhu, si ty fëzërje kom fjallin këtë rast, po sa janë të organizu, nuk kom shumë informacione, kom pyt do shok që i kom plisa, janë pak skeptik, ta shtë betën me pa nesës se që kam buës, atë pjesë nuk kam... Po, gazë kiti ndë një informacion për i shokëve, a do të kjetë? Shife, fillimisht, po du mi u thonë, në atë kontestin general që Prishtinë gjithë që ka ko, veç Prishtinë në Lisë ka. Edhe mshme. Jënë hupa ta. Edhe mshme. Për faktin që kjo gjendja e tanishme, qëtë mund po du të me u këthyt të gjendja. Normalisht. I ka iritu dhe i frustru shumicën atyre edhe ultrasve edhe tifozve ma fanatik edhe se kemi lojët ndryshme të tifozve mirë po është dëshpru se kur një qytet si Prishtina që paraforsesht jetojnë ofër gjysë milioni njerës veç 400.000, 500.000 njerës jetojnë në Prishtinë ose e frekuentojnë gjatë ditës edhe tash kur kemi, veç shifeni qëfar ideologi është, shifeni qëfar demagogi është, në qytet me afërsisht gjysë milioni njerës, Prishtinaria dhe të tjerët edhe të punë sumë që e frekventojnë vendin edhe këlejt, në stadium që i ka dikon 2-13.000 ullëse, 2-13.000 ullëse, gjysë milioni njerës nuk arrin me mbush në stadium me 10-12.000 njerës. Qka? Kjo është barometri maj mirë për me po gjendje në Prishtinës kështë. Po tishtë gjendja qysh është. Besom në që më falët, mosum kështë këtë kërë gjë. Asë nuk do të kështë e vend për 2000 biletat të këtëne. Ato jënë të sigurta, po. Minimum. Po, ato jënë të sigurta. Pjesa verit. Ju takojnë, nuk ko, po e thashti, po du me thonë metaforë edhe kushtimisht. Nuk do të kishte vend për tifozët
musafir fare. As në futbol, as në basketbol, as heq. Për shkak se na jemi këtu. Mirë po, po du me thonë që kjo gjendje e ka pru këtë situatë që unë nuk po shoh alternativë. Definitivisht, edhe kjo është dëshpruse. Sigurisht që do të vinë, do të ketë, do të mundohemi me përkro, sigurisht në secilën formë, mirë po fakti që për në men nuk është licencu, kjo po na bën me kon skeptik edhe po hezitojmë se si fitoj Prishtina, si nuk fitoj pjesëmarrja në garat evropiane, po thuj se vetë do të jetë pamundshme pavarësisht aty në lajmeve që i kemi marrë që ka thonë që nuk është që vos varet bre asë nështë tam i bu izmetin ma herë e di që definitivisht në këtë rast federata ka drejt nëse Prishtina nuk i ka plotësu kriterët nuk e di qëla është arsua pse Prishtina du të mu ankun në gjykotën e arbitrajit sportiv a i ke plotësu kriterët zotni? Jo qëla është arsua që du është medal jashme lujt? Jo absolutisht jo po edhe medal ta dalin për një qëllim të caktuar për shkak të mjeteve financiare se për çka ekip me lut me ligën e tretë të Maqedonisë nuk mundën me lut me ligën e tretë të Maqedonisë nuk mundën pothuajse gjitha skuadrat që kanë luajt në Evropë prej pranimit në UEFA dhe në FIFA në 2016 Ballkani ka bua atë hapin po në mënyrë që paraqitje mira ka bërë edhe drita duke ditur çfarë kundërshtar ka bërë edhe pse ndoshta rezultati nuk ka qenë i dashur siç kanë pas ata dëshirë po të paktën janë munduar me tregu një cilësi që kanë pas janë takuar me Feyenoordin po, e kanë pas sa kundërshtar po Ballkani ka arritur Ballkanit i uroj shumë fat edhe sezonin e kalume është klubi vetëm nga Kosova që ka marrë pjesë në fazën e grupeve të kemi të qartë mirë po që ka jem skeptik për Balkanin edhe për deritën edhe për shumë ekipet të tjera që ndryshmëria financiare e avareze në vendin tonë është e dyshim për shkakt krizës mos me ndoti që Balkani ka me mujt edhe për shumë vite me mojt këtë nivel, përshka këse kostoja e shpenzimeve të klubit është jarë zakonisht e madhe. E njëta kanë duhet dhe të Gjilani. Prishtina... Nështë ka marë futbolista në Falgas, ka marë nështë futbolista të rrugat, më së thëmë të pa meritume, po kanë marë rruga shumë të mëja për ato që farë kanë kontribu. Edhe një farëforme jënë lodhë dhe ata duke edhe në pare... Edhe te klubit e tjera, edhe te Prishtina ka lojtorë që kanë minutazhin minimalisht vogël. Edhe kanë marë ka 6, 7, 8, 9.000 euro rpog, që nuk e kanë meritu, se kanë meritu 5 minuta, 10.000 euro, jo, bre burë, nuk qëndran aja, jo. Në asë Ronaldo. Jo. Këta duhet me i racionalizu shpenzimet, me i reduktu, edhe me pru lojtarë që kanë, që japin kontribut, jo lojtarë të lëndum, për shumë dhune, e moj man, një dy poticekit të na, genti muqa patarë pe Tiranës, një veteran, i hargjumë, marke pare tonight. E kemi pas një rast tjetër me Sabien Lilaj, një lojtar që ai bile edhe ka qenë një lojtar, një lojtar që 37 vjet. Qysh ka luajt ai? Po luaj unë sot me 45 vjet edhe me 115 kg pesh, qysh ka luajt Sabien Lilaj i luaj edhe unë, definitivisht. Një zgl lojtar i dopt veç deri atu. Edhe shumë të tjerë. Për ata po thonë janë skautat. Për ata është drejtori sportiv. Duhet me hulumtu, me pru lojtorin i cili është jap kontribut edhe është i nevojshëm për ekipin. Jo me ardhë, me marrë lojtor që nuk e meritojnë me vesh dresën e Prishtinës ose Gjilanit, ose të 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 e pa imaginushme kjo punë. Gazi, problemet e Prishtinës po mendoj nuk kam më mjaftuar në emision për me diskutu edhe të premtoj që kemi me u taku prapë me diskutu vetëm temën e Prishtinës do më lënë edhe para se me patjetër do na më vet për parashikimin e ndeshjes Florent e visedum pak në fillim po cilat janë shpresat e tua cili lojtar mendon që mundet me shkëlqyjë të pjesa të skuadra Gjilanit të në dy pjetët e mija të fundet me thonë pri cilit preti që sepse finale mundet me vendosë prej një ndoshta dhe prej një levizje ose prej një pasimi prej një pasimi kështë që të kush mendon ti që e ka atë barën kryesore të skuadra Gjilanit s'kisha me thonë një lojtar
s'kisha me vequ. Por parasysh treneri punon në mënyrë ekipore. Edhe Gjilani është e ndërtuar gati se në mënyrë me funksionon në mënyrë ekipore. Përvoja, se që kem kohë një farë përvoja të madhë të lojtarëve që i kem aty, që se Dabiqaj është në elementin e tina mas lëndimi që u këthy lojnë e kalume, kalujt një pjesë me Balkanin, përse që ka me pas një impact në rezultat Dabiqaj, për mul shu kështu lojtar besoj veç strategjinë e lojës që besoj që ka përgatitën e din treneri se çka na duhet nesër. Realisht me pas lojë të mirë kem qef krejt. Me pas një lojë të mirë edhe me fitu me lojë të mirë. Po si ti fas po foli finala veç fitohet është. Unë du më shumë kësaj herë du më shumë fitore, jo lojën e mirë. Nuk e mban në fund kërkosh atë jo, në bukë rezultatet. Qashtë, kësa herë du në mungon një titull. Për ato për thëmë, në mungon neve një titull, edhe këtu e bëma parasysh vitin, para prakse që kemi kaluë, titulli i kupës kish me konën shumë një ndimese madhe, edhe për klubin si klub, po edhe për, besoj për donatorin, për talin, kisha me thonë, mi është përblyje, mundi, sakrificës se ka bërë shumë, besoj ka bërë shumë, edhe me vazhdu, me ka një arsye shtesë, me vazhdu, nuk përfiton vetëm Gjinani, këtë rast me Talin përfiton Superliga, se heshtë ashtë Prishtina me probleme, Gjinani me ka me probleme, për jesin vështë dy ekipe që me konkuru, që nuk është e mirë për ligën. Nuk është e mirë, sa ma shumë që ki kundërshtar të fort, edhe liga është ma e mirë, ma e fort. Gazit e ki nëj, me se më me thonë ide ose një letarë që... Po më shumë me thonë, so që po më jafton në asë koha. Këte, po një letarë që... Filemesht, para se me full për ato, po të veqë edhe një minut të lutëm. Pa tjetër. 2 minuta, jo një 2. Tre po t'japi. Qytete palon, po me kupa shumë. Thonja e mëshme. Gjilanit nuk i duhet kupa absolutisht kur gjop, përshkak se Gjilani ka siguru maharet pjesëmarrjen në Evropë dhe pak është e rëndësishme për Juve a fiton kupën apo jo. Për si motiv e për me motivu edhe afaristat që janë të e mojt Gjilanin edhe lojtarët që në karierën e tyre ta kenë një trofet të fituar, ajo është shumë normale. Futbolli luhet për trofe. Po, okay. Në Evropën e kemi siguruar është fakt. Po, trofeun ato. Edhe unë ju përgëzoj për ato që ju e keni arrit me merit vendin e tretë që ju shpije në Evropë. Mirë po, kur bëhet fjallë për kupa, në gjithë e dim, Prishtina qoftë në futbol, qoftë në basketbol për vite me radhe i ka dominu kampionatin, i ka fitu kupa të rejtë. Kështu që besoj edhe këtë herë që nëse ka një lojtar që mundet me vendos lojën, unë mendoj që është Endrit Krasniq, i vetmi lojtar që mundet me vendos lojën një pasem. Aq është lojtar me rezon, aq është lojtar i meqen, aq është super djall edhe super lojtar, so që Prishtina baja gjimotin mesën e vetë nuk ka pos një lojtar i cili mund të vendos lojën me një pasem apo me një gol. Është një lojtar i cili pa keq kuptime për të tjerët, se vetaj nuk mund me bëgjo, po e ka ndimin edhe kontributin e të tjerëve, duke përshirë edhe Mërgim Pevçelin edhe të tjerët, mirë po menoj që e Endrit Krasniqi mund tjetë lojtar i cili mundet me vendos lojën. Edhe këto që do shta me thonë, mos të harrojnë cila do kryesi që vjen, mos edhe kjo tanishmja që është, se gjithmonë u bu baja të lidhë te kryesia, po du mja vdhonë një shambull e kompotencu edhe ma heret në për emisionet të tjera. Ndrimi i shpesht i trenerve nuk i kontribon klubit. E kom dëgju moti një deklarat
Në 10 post ish trenerit të dikurshëm të Prishtinës në të general të sartë Miroslav Qira Blazhevicit, e cili ka vdek së fundi. Ka qenë një njëri jashtëzakonshëm edhe një trener jashtëzakonshëm. A ju batorët atëherë në 84-85 në Prishtinë me misionin me shpëtu Prishtinën prej Romës nga ish Liga por Federative e Shtetit të ish Jugoslavisë. Edhe në deklaratat të më vëndshme pa ta ndëgju se kum përcjell shumë karrierën e tina, ka pas një karrierë të jashtëzakonshme. E moj men i thonë një tillë të ti kur ka thonë që treneri nuk ndërrohet pas çdo humbje, nuk ka mundësi me ndru, se nuk i kontribon. Është interesant me po që Prishtina e ka ndjek modelin e Hajdukut të Splitit. Unë e përcjellë rregullisht ligën e Kroacis. Kom pas rastin me vizitu po, Hajdukun. Unë e përcjellë ligën e Kroacis në vazhdimsi. Edhe gjitha ligat në botë, gjitha ligat, mirë po me theks të veçantë, italiant, spanjollt, edhe kroatët. Hajduku i Splitit e pat sjell çtë metodologji të punës duke i ndru trenerat në vazhdimsi. E moj men, kryesia e klubit të Hajdukut i pat pru gjithat gjeneratën e artë në klub edhe çdo 6 muaj i pat shkarku. Për atë arsye nuk është kampion kort që 20 e sa vjet. E pat pru duke fillu të i majli, nuk i moj men, prej Peruzovicit, edhe Bokshicit, e Jarnit, e Gudelit, e Pudorit, e Asanovicit, e Jarnit, e gjithë të tjera që kanë qenë pjesë e Hajdukut në gjithë të gjenerot të start, i ka sjell për një periud të shkurt edhe i ka largu. Nuk po në është. Prishtina e ka botë njëktin model. Ki jemi dëshmitor gjithë, i kemi po së rostin me i po prej ajetë shoshullet. E tek nej, krejt i kamojt në një periud shkurt edhe javë ka të mundu mjaf degradu karjeren duke thonë që na javë kena dhënë rostin, po ata nuk kanë ditë. Unë e kom respekt për gjeneratën e artë edhe për gjithë ata të nërë që kanë punu ato, duke përfshi ajetë shosholin, Arbnorin, Aramizin, Tovërlonin. Jusuf, Tortushin, Tovërlonin e gjithë ata Fadil Muriqin e kujtim sholin një legend e gjallë për mu definitivisht. Këta njerës nuk i kanë leju me punu. Edhe këto putu me e thonë të fundit, mos e interpretoni edhe mos e imitoni modelin e Hajdukut, po imitojeni edhe mundoni me vjedh zanotin prej Dinamo së Zagrebit. Dinamo e Zagrebit është një klub i cili në nëndheqen e Zdravko Mamiqit. Prej themelimit të pavarësimit të futbolit Kroat, e deri sot. Veç kur don federata vet me lut. Dinamon mi thon, se vjet leja bre let bëhet Hajduku ose Rijeka se u bo Bajat mu. Si kur Bajerni në Gjermani. E, Dinamo e ko një qasi filozofijet punës që akademis i jep shumë rëndësi, gjdo vjet në kampionatin vendor është kampion gjithmonë, kupën e fiton gjithmonë edhe lun fost grupeve në Champions League edhe çka më e rëndësishmja për anën financiare të klubit çdo sezon i shet ka dy lojtorë për 10 milion euro. Kjo është filozofia. Unë e moj më mirë 14 milion funta o shit Luka Modrići në Tottenham. Kur do të arrim na me shit një lojtor 14 milion euro? Besoj që vjen vakti mas do vjetë. Gaz, jemi të shku drejt fundit e misionit. Po, kësha pas qef shumë shkurt, sot a mërë menja ty që përfundën sfida nesër me rezultat. Nështë atë sakës jemi këtë bastore, po një parashikimi joti. Une, soj për këtë parashikimi të rezultatit të sakt, nuk jam në i farë parashiku si sakt, mirë po une besoj shumë që ndesha do të shkojnë në vazhdime edhe fitusin do të përfaktojnë penaltit. Kjo është menimi, mund të gaboj edhe sigurisht që mund të gaboj edhe ndoshta do të gaboj, mirë po për shkak të cilësive të parafërta të
Gjilanit edhe të Prishtinës, mendoj që ndeshja do të përcaktohet në në vazhdime, bile bile mund të përcaktohet edhe në penalti. Aty mund të shpatë. Mirpo mendoj që Prishtina do ta fitë. Okej. Okay. Florent, rezultatin e sfidës së nesërme. Dëshiroj. Masores, ose si ne far prognozeri shumë i mirë, po bes dëshiroj më shumë me thonë 2-0. 2-0 për Gjilanin më kry bashkë më vazhdime heq. Okej, okay, do të mbetet për mu pasi, do të përfundojnë në parashikimin gazet. Po duhet ta thonë që Prishtina gjatë kohës së rregull, gjatë 90 minutave të paktën e jap një gol. Çu do të përfundojnë nuk e di. Gjatë 90 minutave Prishtina do të çonë sigurisht, jam shumë i bindur për to. Për më tregu që katër sfida sa e pash të gjitha kanë përfunduar pa fitues mes Gjilanit dhe Prishtinës, kështu që nesër pas çare dikush do të më fitojë edhe më fitojë kupën e Kosovës. Ju falenderoj shumë për kohën, shumë shpejt kanë shku pothuajse një orë për këtë bisedë, edhe ju uroj suksese dy ekipeve që i përkrani, ty në stadium, ty në shtëpi, gaz, shpresoj që kemi kohë një qetë edhe të dy edhe ti Florent nesër të kënaqeni me futboll e po mbyllim me thonjën që le të fitojë futbolli, le të fitojë më i miri. Sigurisht që po, në veç këto dështa më e potencuar që Prishtinën në çdo ndeshje e shikoj me në formë të veçantë. Pa diskutuar dhe pa folur me askon. Du veç vetme. Mas mirë. Faleminderit shumë një herë për kohën, pak muzikë edhe do të rikthehemi sërish në Sport on Urban FM.